Amerika ka aktualisht një zonjë të parë që e ka thyer traditën ekzistuese për bashkëshorten e presidentit dhe ka vendosur të vazhdoj punën që bënte më parë edhe gjatë mandatit të zotit Biden. Jill Biden, doktor e shkencash në arsim, është pedagoge anglishtes në një kolegj pranë Washingtonit. The fact that she is in a profession. Ajo punon në një profesion që shihet si në shërbim të publikut, pra jo në ndonjë profesion disi të pazakont që ngre pikpyetje. Kjo e bën më të pranueshëm për amerikanët faktin që ajo do të vazhdojë karrierën profesionale. Gjithashtu, puna në arsim tradicionalisht ka tërhequr gra. And Mrs. Roosevelt transformed the duty of a first lady. Eleanor Roosevelt shihej negativisht nga disa për aktivizmin që bënte si për të drejtat civile, ashtu edhe për programe sociale. Ajo krijoi standardin e rolit të zonjës së parë. When we had a couple of lower profile first ladies. Kur zonja Roosevelt u pasua nga zonja të para që ishin më pasive në rolin e tyre publik, shumë amerikanë panë si jo të pëlqyeshme. Duam dikë që aktivizohet më shumë, dikë që të paktën përqafon një projekt madhor si kauzën e saj. That they are advocating for. Since our work started, we receive hundreds of letters every day. Që kur Jackie Kennedy u aktivizua në projekte për mbrojtjen e objekteve historike në vitet 60, what should you do when someone offers you drugs? Çdo zonjë e parë ka përqafuar të paktën një projekt në shërbim të publikut. Temat zakonisht kanë qenë të lidhura ngushtë me përvojën e gruas dhe të nënës, kujdesi shëndetësor, lufta kundër drogës apo kopshtaria. We got spinach. Zonjat e para shihen shpesh si mishërim i figurës së nënës, por historia ka treguar se këto gra mund të ushtrojnë influencë të konsiderueshme larg syve të publikut. Melania Trump ishte shkaku për shkarkimin e një këshilltareje të lartë për sigurinë kombëtare në administratën e të shoqit, pasi nuk i pëlqeu se si u trajtua stafi i saj nga kjo këshilltare gjatë një udhëtimi jashtë vendit. Pra zonjat e para kanë ndikim edhe tek personeli që i shërben bashkëshortit. Nancy Reagan ishte jo zyrtarisht departamenti i personelit për bashkëshortin e saj. Ajo vendoste kush do të mbahej e kush do të hiqej. Në rastin e Hillary Clintonit, ajo ishte një ndër arsyet që Ruth Bader Ginsburg u emërua në gjykatën e lartë. Zonja Clinton i tha të shoqit se Ginsburg do të ishte një gjykatëse e shkëlqyer. Bisedat private mes bashkëshortëve shpesh mund të rezultojnë me ndikim të madh për vendin. So these women are really strong. Këto janë gra me karakter të fortë, mendoj se nënvlerësohen vazhdimisht, pjesërisht pasi gratë në përgjithësi nënvlerësohen në shoqërinë tonë. Shpresoj dhe besoj që po shkojmë në drejtimin e duhur, tani që Jill Biden do të vazhdojë karrierën, pra do të luajë dy funksione njëkohësisht. Ajo do të vazhdojë të jetë krah për presidentin, një bashkëshorte që e mbështet, por do të jetë edhe një grua e fortë. A supporting actor, but also a strong woman. Me gjithë ndryshimet që sjell Jill Biden në rolin e zonjës së parë, ndryshimi më i madh do të realizohet kur një grua të zgjidhet presidente e Shteteve të Bashkuara dhe bashkëshorti i saj të bëhet zotëria i parë.